Vetëm ty të dorëzohem, ty të besoj, ty të mbështetem, ty të drejtohem, për ty armiqësohem dhe gjykimin tënd kërkoj. M'i fal gabimet e mëparshme dhe të tashmet, ato që i kam bërë fshehurazi dhe haptazi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. O Allah, vetëm ty të dorëzohem, ty të besoj, ty të mbështetem, ty të drejtohem, për ty armiqësohem dhe gjykimin tënd kërkoj. M'i fal gabimet e mëparshme.